Situata e pacientëve të vegjël në një prej qendrave shëndetësore 24 orët paraqitet e qetë krahasuar me vitet e kaluara, ndërsa mjekët pediatër janë në gatishmëri dhe gjatë natës për çdo shqetësim shëndetësor. Pavarësisht se ka raste të gjendjeve gripale tek fëmijët, ato nuk janë të shpeshta dhe kjo mbase u parandalua nga vaksinimi. Sipas Institutit të Shëndetit Publik janë vaksinuar mbi 30% dhe kësaj duhet i shtojmë se një pjesë e mirë vaksinohen edhe në rrugë private. Referuar periudhës së dimrit ku vizitat janë të shtuara, sapo fillojnë dhe të ndryshojnë temperaturat, por në cilat situata prindërit duhet të çojnë fëmijët për vizitë. Mjekët pediatër shpjegojnë se gjendjet virale paraqiten me temperaturë me sekrecione të ujshme nga hundët. Temperatura mund të shkojë nga 38 deri në 39, edhe më e lartë. Mund të kemi infeksione të rrugëve të sipërme respiratore që mund të jenë laringite dhe shoqërohen me ngjyrje zëri, por deri në momentin që nuk kemi mbivendosje bakteriale, nuk ka nevojë që të marrë antibiotik. Veç fëmijave edhe të moshuarit janë ata që preken shpejt nga gripi, ndaj kujdesi duhet të jetë maksimal. Tre hapat që duhet të ndiqen për të luftuar gripin janë: vaksinimi me vaksinën kundër gripit, marrja e masave të nevojshme për çdo ditë për të parandaluar përhapjen e virusit të gripit, si edhe përdorimi i medikamenteve antivirale nën përshkrimin e mjekut.